kem çka flasëm edhe ka shka na tregon. I gatshëm për ta sfiduar, absolutisht. Gjithmonë. Një ditë më herët teksa ishim duke folur për këto debate dhe këto përplasje të brendshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ishte vetëm një nga ata zotërit që flasin për 40 vite rresht, unë si kam ndjekur me qenjen time kështu fizike, ama një pjesë madhe të atyre 40 vite po tha Halil Matoshi se tha kjo flet për një demokraci të brendshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Halil Matoshi është po ashtu mysafir sot në studion e politikës, se përbën këtë panel shumë të pasur në krahun tim të djathtë. Zoti Matoshi, më mbrëma mirë se ke ardhur fillimisht në studion e politikës, nëse nuk e di nëse edhe më tutje vazhdoni ta mbani këtë qëndrim që ato mesazhe brendshme të Lidhjes Demokratike dhe ajo përplasje brendshme flet për një demokraci. Po, absolutisht. Unë i qëndrojmë brapa kësaj, sepse i njoh, menoj unë, në gjenezë, lëvizjet politike dhe lëvizjet e mahershme para 90-tave, jo veç lëvizjen e rezistencës 90-tës e tutje, menoj njoh strukturën e partive dhe mënyrën e organizimit mbi të gjitha ideologjitë. Dhe ku i shoh këtë një farë mënyrë këtë agresionin e të gjithve kundër Lidhjes Demokratike më duket pak a shumë si Real Madridi. Këj thonë që Reali pagun arbitrat, Reali domethënë e pagun dhomën e varit, Blerimi thot atje është një regjisor që mund të jetë Lutfi Haziri, etj. Ato janë procese shumë natyrshme të mëshme demokratike, sipas meje. Nuk e di se pajtoheni me këtë Lutfi Haziri? Natyrisht po. Ta them një të vërtetë. Unë e di që Lutfi Haziri është Guns N' Roses i LDK-s, por nuk e kam ditë që LDK-ja është Real Madridi në skenën politike në Kosovë. Definitivisht po. Në kuptimin e gjatësisë El Clasico politike.